Hetime të kryera nga policia e shtetit, kanë zbardhur një gjarje e ndjeshme të ndodhur në lagjin 16 të Durrësit, ku një plagë e moshuar e moshës 81 vjeçare është gjendur e vdekur në shtëpi. Shkaku i vdekjes kanë qenë disa goditje me thikë, dhe autori i dyshuar është pikërisht nipi i saj, 21 vjeçari Redmond Gruda. Ndërkohë arsyet që e kanë shtyrë trijun drejt një veprimi të tillë janë ende duke u hetuar. Ngjarja rënd ka ndodhur dinë në mesditë kur plaka 81 vjeçare u gjendë vdekur në banesën e saj në lagjen 16. Hetimet e nisura për zbardhjen e kësaj ngjarje kanë treguar se vdekja e moshuarës kishte ardhur si pasojë e disa goditjeve me thikë në kokë. Sipas burimit zyrtar policore në Durrës, specialistët për hetimin e krimeve, pasi punët e shpejtë dhe intensive hetimore kanë bërë të mundur zbardhjen e plotë të ngjarjes. Në përfundim të hetimeve, është arrestuar në flagrancë nipi i viktimës, shtetës i Redmond Gruda, 21 vjeç, banues në Durrës, ku i fundi dyshohet se në mesditën e datës 27 shtator 2018, për motive të dobta, ka goditur disa herë me thikë në kokë gjyshen e tij, e cila si pasojë e plagëve të marra, ka gjetur vdekje në menjëhershme.